Përfundojnë punimet për rekonstruksionin e bllokut të palateve ose i falltorës në lagjën numër 1 të qytetit të Shkodrës, një investim i bashkisë Shkodër me vlerë 1.9 milion lek. Në lagjën numër 1 të qytetit të Shkodrës, po përfundojnë punimet në pjesën e 2 të bllokut të palateve ose i falltorës. Një blok palatesh ku banojnë mbi 300 familje, një nevojë domosdoshme për ndërhyrje në infrastrukturë. Nuk është ndërhyrë asnjëherë. Gjithmonë bëhet fjalë për një territor i cili nuk ka pas shërbimet e duhura të kanalizimeve të ujit të pishëm, një zonë me gropa, e pa asfaltuar ndonjëherë, e pa mirë mbajtur ndonjëherë. Po punojmë tek bloqet e pallateve dhe ky është një model që ne vazhdojmë ta shtrim në të gjithë territorin. Po ashtu kryebashkia akademike ka njoftuar dhe fillimin e punës për riparimin e mirëmbajtjen e rrugëve të dëmtuara apo amortizuar nga agjentët atmosferik gjatë dimrit, nga përmbytjet apo rishë të borës në territorin e bashkisë Shkodër. Kushtet atmosferike, emergjenca civile që kaluam, patjetër ka dëmtuar rram infrastrukturën tonë të rrugëve. Para 3 ditësh ne kemi lidhur kontratën për riparimin e rrugëve, aty ku ato kanë nevojë. Kështu sot me marrjen e lejes së ndërtimit, subjekti kontraktor do të fillojë pikrisht punimet në të gjitha rrugët e qytetit të Shkodrës, në çdo lagje, aty ku ka një grop, aty ku ka nevojë për një riparim, aty ku është dëmtuar një puset, apo aty ku ne kemi bërë punimet e riparimit të ujësjellësit dhe kërkohet që të riparohet shtresa mbitoksore. Kjo punë do të realizohet për një muaj, pra gjatë këtij muaji, gjatë muajit maj, duke përmirësuar kështu dukshëm infrastrukturën e të gjithë qytetit të Shkodrës në çdo lagje të qytetit.